Jema, mirë më ngjese. Mirë më ngjese. Mirë se erdhët, që shjeni sot? Mirë se këna gjithë, mirë, mirë. Sot pak ma herët në karo, më që po mirë. Ma herët, a? Këna citë ju kemi këtu për të folur për një sen që ju shqetson juve, po edhe që i shqetson besoj gjithë qytetarët, apo ja? Tash, po thuj se po. A pështu të padrënime një herë? Po, po, po. Na kena përdojë dhe ma herët bicikletën, dhe para se me dollë policia të, në ndalu. Po, ta shesho që u bë këgja vështirë, edhe sepse i nalë vetëm bicikleta, trotinetat jo, ose qështu nuk e respektojmë për gjithë një. Në mund që e shqetsimi ju në kryesore nuk e respektojmë për gjithë një. Dikush mund me kalu, dikush nuk mund me kalu. Tash, shqetsimi juaj është bicikleta, le themi, po kontrolohen pak më tepër, ndërsa këto me trotineta, jo, apo jo? Qaj është? Unë që bëj pjesë të grupi trotinetave, qarë që thonë? Edhe unë e bëj pjesë me trotineta, edhe unë e përdori trotineti, mirë po nasi komuniteti shfridojna shtigjet për shumë i kena të përbashta. Me trotineta, ju me skutera elektrik, po me trotineta elektrik, shfridojna shtigjet e njëjta, që të pak shtigje që jenë. Po, pikërish këtu që ndronë problemi pastaj. Qëfar janë regulat e reja, qëfar është thënë nga komuna? Unë ju mirë për një kod gjatë, problem, do më prej kohës kërë ka qenë Shmend Ahmeti që ka vendosë qatë ndales, ajo është e jasht leqme, sa komunë me pora nuk ka bazë ligjore, nuk bazohet me asë një leqë, dikon, përshëta nuk thirët, është vetëm vendim, nuk thirët në asë një leqë, në asë një ozim administrativ, që kishme ndalu, pasi që në kretë Evropën, që klohet në sheshe. Nuk është ndalu me kërkom përveç të na, edhe si t'il, para se mi janë ndalu, dhe me pas një bazë ligjore. Pas e të është baza ligjore, ajo pjesa tjetër që dhëtë mi siguru ciklistët dhe trotinetistët me shtegjët veta. Nuk ka shtegjë. Tash, mënyri direkte është përgjes nëse vesh e bënë, kryetari jep në nëshkrim, që mi janë ndalu prapë. Atër është përgjes për gjithë dhe loj aksidenti që shkaktohet për rrëth sheshit. Nuk ju ka kriju kushte që ata me mujtë me leviz lërshëm jashtë qasaj. Momenti kur ti e ndalën në shesh, atëre dhe të një siguru para prakesht kushte që ata me mujtë me qikliu. E jo, këtë smënë është gjendu ka dusha, gjendu ti. Provot del ti një ditë me bicikletë ose me trotinetë edhe është qasaj fështirë është me qikliu ose me vëzit një trotinetë me zvetura, dhe të di që edhe rrugë të veturave janë të ngushta për vetura, e lere mo për me i edhe mështu plësë dhe bicikleta. Këtë trafikun që e kemi këto? Që kjo nga bënd që është jashtë zakonisht një farë, hypset vrava është drypset vrava, që shka kene e fjallë. Edhe kjo është problem dhe vete. Valmir, si e shikon ti? Qëfar problemi që ka këton ti si marakli biciklisë? Mu si qiklisë probleme dhe me thonë së në nolën kërë, si pe kur kina fillu me qiklizëm, të fillu prej shtigjeve, të vazhdu edhe të policia, që nuk nga kam përkëro gati kërë, qëfar edhe kina raportu për blokime shtigjeve, nuk e nërën me më mirë me rastin kërë. Dhe me thonë, ne kanë lënë aty nuk janë marë matë. Po, për këndër nonën tjetër nga denojnë në shesh. Qëfar dënime që janë njopë nëse keni informacion, sepse janë disa personat që janë dënu, janë dënu me të holla, si ka qenë dënime? Po, janë dënu me këndërvajtje për shumën për 30 eurove. Ashtu u konë gjithmonë, nuk bëse që ka ndëru. Nërko, për televizje, le themi të komunës apo policis, nështë ta ka ardhur nga ana e qytetarve të cilet janë ankuar shpeshe dhe për këtë rast, sidomos për trotinetet, të cilet thonë se reziku për tyre është më i madhë, pasi nuk dëgjohen, ja më të shpeta dhe njërzit nuk janë të vëmiqën. Si e komentoni këtë? Po filloj prej kohës të Shpend Ahmetit, kërë ka qenë kryetar, në atë kohë, na kena bo një ankesë verbalit të kryetari, sëpse kena ditë që nuk është në regullë, po e kena ditë edhe që janë në regullë, në onë përshak të mirë besimit, që ato përkallojnë fmi, kallojnë nana me fmi, kallojnë nana që të zonë, kallojnë familjarë, edhe jenë konë të pak kujdesë shëpësit, që klisat ashtu edhe ata me trëtinet, ka të mund me shak të aksident, pra ta dhe kena mirë kuptu do në dejri tani, është okej. Mirë po, tani që nuk po mërën hapa për shtigje të reja, po foli pëse kena mirë kuptuar, sëpse gjatë këtyre 2-3 viteve, vazhdimis kena pas shtegje të reja, kena pas përmëtimin për kryetarës që jenë të bua dhe jenë bo, gjatë kohës, sa na e kena pas ndalu me në shes, na e kena përfitu për qasoj kohës, edhe kena lëbu që me bo shtigje të bicikleta.
Kështu tash edhe keni pas një arsyetim të fortë. Ju s'po na lejoni as në shesh atë. Ne bile kemi infrastrukturën. Bëna infrastrukturën. Mirë, po tash e kena pas që soku ka urtëtori nuk përkundër asojna që na ka përkrohë vazhdimisht edhe na për emisione, edhe na për intervista. Kena bo aktivitetet për bashkë, kena pas dy aktivitete me komunën e Prishtinës, nështë besoj keni po këtë unazët që kena po këtë në dorën bicikleta. Po, ka qenë po. Mirë po, hale nuk po marrë kur që një vendim diçka. Unë me ndoj që para prakisht dhëtë me u siguru kushtet e ciklistave dhe këtune që drejtojnë të retinjetat, e pastaj të ndalohet rëptësisht në shesh. Do më thonë, para se më janë ndalu, dhëtë me kriju kushte. E jo se unë jem shumë i bindun që këmë pas aksidente edhe me fatalitet, nëse i hek për me nëren krej që ta të retinjeta, prej sheshit edhe që të kjerët. Jem shumë i bindun që këmë pas me fatalitet. Pse po thëmë me fatalitet, po thëmë se ka shumë fmi që jenë të e përdor të retinjetin. Edhe që fatkecisht shumë gjithë dhe ditë që i rëzohen në shesh. Shkaktojnë edhe aksidente. Ciklistat ma jo, dhe mund se jem nështë asë që apodi jenë pak kanë frenat ma të mirë. Ashtë ma ndryshe, ma e stabilizume. Ma e stabilizume, ndërsa këto nuk jenë shumë cikur ta me frenu edhe kena po vazhdimisht. Besoj që se cili për neve menet një 2-3 orë në shesh, është që dikur rëzohet që të dhe. Si dhe mos fmit, po ta shë lëgarit aji me urzu në rrugë të veturave dhe minerë vetura mra, pa hazër është. Ajo është hazër me buri, me gjitha. Në fakt po e bëjnë shumë vështirë për me gjithë qytetarët një zgjidhje. Për momentin nuk po preferohet që me i përdorë veturat, për shkak se jemi në këtë valje në rritjes e çmimit të karburanteve, po propozohet me përdorë diçka ndoshta edhe me rujt ambientin, bicikleta ndërto, pastaj as trotinetin dhe bicikletën po i penalizojnë gjithata që po i përdorim, kështu që tash kemi mirë të pas zgjidhje, një farë forme. Unë kam ecën këmbë edhe juve, që është kjo me bicikletë me trotinet, a ecë njeri ju me bicikletë me trotinet. Është kështu në këmbë gjithë kohë. Më këthin kohë, mëra pa i vjetë. Po, tamam. Edhe ruajmë ambientin, edhe në kurse jenë para, edhe kështu. Na e kena posë edhe një problem. Shtiqet që jenë bëhë dhe tash, jenë kohë nivelli ty nuk ka qeni i keshë, do më ka posë disë nivele. Prej shtegu në shteg, ose tek zebra, do më të është lëvarit dhëtë mënati të zebrat, me morë të retinetin, me vazhdu të zebrat, prap me morë me zhvendohë, sëpse jenë një 20 cm trotuarë që nuk i mësi me dalë në shtekë. Dëmonë, ato nuk i në konë as pak të bome për inxinjerëve për kacë, dëmonë, u bove shpej ati ndërtusi që i ka bohajde. Po, pa as një parametre apo standart që i duhet. Ka po dikon internet që i shbohet edhin, është e drejtë, është në krav me këmsort, edhe okej, hajde, marra e qëtë. A e dhëtë më bërë për inxinjerëve të fushës, edhe me kone e shfrizushme. Në shtegu rrugës bej, shtegu i rrugës Lëzir dhe Hari, shtegu i rrugës cej që nuk përdore në fare. Në më ato vazhdimisht ki ciklista dhe me trotinet, mirë për asë një nuk i në ato shtegje. Pse sepse nuk i është shtegje. Normalisht. Nuk i përdojnë kushtet minimale. Nuk janë edhe sigurta edhe për të kaluar, apo ja? Sigurisht. Edhe janë dëmtume për shakt mos përdorimit, për shakt mos mirëmbajtjes nga ana e komunës, po ashtu edhe për shakt konstruksionit që nuk i kanë qyrduar. Normalisht. A ju ka ndodhur juve të dyve ndë një aksident ose ndë një incident? Kjo është shumë për aksidente. Hajde, vazhdimë. Nuk e të paskem vetë. Po, aksidente normal. Ka pas edhe beroti, po kënë nuk o që e më ka dhëtë vetë. Oni nuk i kam të faktume. Na këto e kena të faktume vazhdimisht me fatë të një. Pas keni prova. Po tash, kështë del një bicikletë, po pas aksidente s'ko shohet. Po, që ljon aksidente që ju në të vogla, edhe fatëmirës është kalojnë letë, nuk ju në shka. Po, a ka ardhur si pasoj jote, apo si pasoj e rrugës, ose veturave tjera? Po, shumica ka nërë si pasoj e rrugës, se one përbanojnë bregun e dilit, e duna me frekventu e rrugëllisht shtegun të rruga bë, që shtha dhe berate, ju në tretorat shumë të ngritën atë të ditë që bicikleta jeme është rrugë të rafshta. Këm po shumë aksidente atë, përshkak që këm haru mu në hollë të dretë orë, dhe pastaj ose u prish rruta, ose jo më zuha se dishka. Të di këtë situatë... Herë në fundit ju ka prish shollë, a? Këm që gjimë pa shollë. A ti të shalla problemi, ma? I ka bo, i ka bo... Se komun që e regulon, duke. I ka bo një 3 km... pa shollë.
Ma ndërko Valmiri ta tregon qemi pastaj ty, kur mbaroi intervista. E shisha që Berati diçka po qesh, kishte ndërmend me tregu. Vazhdimisht ndjen kjo, është diellës kalume, e kena post në event, kena shku në Gjilane, prej Gjilanit kena kalu pastaj në Ferizaj. Nja 3 km në hyrit Ferizajt, e pa një aksident. Valmiri, po mas kështë që shole ta shkon për duje. Shole ka shku për duje, bicikleta e kam i të. Një këshill me pas një shalë rezervë. Për rast të tjera. Këtë tjera të mojnë akumat këtë open. Si, si, shale. Si dilet në këtë rast, e qëfar taktika për dorë një ciklistet? Tërkaj konkretisht që shke dhe pru? Taktikën dhere në Ferizaj me bicikleta në me autobus. Tjetër zhjithë dhe s'ka pos. Nuk ka zhjithë. Dhe s'na ka mor menja kërku që i prishet shalë, se është. Se në që prishet një miljer në ashtë. Po. Ndohë dhe tani. Në gjimë diqysh. Pa e se i kthejt Beratit. Po, po. Berat mos është kja arsua pse ndrove bicikletën me trotinet. Jo, nuk i kumë. Po bicikletën me defekt, ju ka fërë, nuk i skaldzën për vejtë. Ajo, dëm tu për shakt përdërimit ekstrem. Unë e kam bicikletën, momentalisht e kam me defekt, pasi që kam qenë në para 2 javë, 3, kem qenë në Shqipëri me bicikleta, do më në Prishtinë, shkop, po anë, Tetov, Gostivar, Ohër, Korç, në Elbasan. Jo, shë qërë mu shala, jo. I ku seriositetin në të intervjit në. Shdo element e mende pa shalë, si më tjetë dërdi Shqipëri. Ja, shalë e në kam i. Pastaj, u përsh bandashe për shkakt peshës. Peshën e vogëllën edhe i vogëllë, edhe... Për fatë kisha edhe një rezervë, një bandash rezervë, edhe këmë përdojrë ato për mi bëllë një 40 km atjera me bicikletë. Të rrugën ndërkombëtare janë në regullë, sa e përket, le themi regullave apo kushteve, apo nuk janë? Po, jenë pak ma gjona ato, qëtë përparsihën, jenë ma gjona, po tani kanë edhe rrezikun tjetër që jenë veturat levizin shumë shpejt. Si do mësë për Gjilanë, është rruga ma e rrezikshme ever. Në botë, nëse shoferat e bojnë rrezikshëm, jo pse rruga është shumë e keqe, edhe pastaj vinë edhe këto rrugë tjera regionale. Si përfundojmë, çfarë zgjidhje mundemi me bën ndaj këtyre dënimeve, ndaj këtyre pengesave që i keni nga komuna dhe nga shteti në fakt? Unë besoj që secili që dënohet dhe që bën ankesë, kam ju hek të keta, për arsye se unë spoku s'ka mujtë me gjithë bazë ligjore që mund me ndalu, edhe kur të shaja dhe të me respektu, në ata e kuptojna, ata i vendosin, mirë po nuk ka një mundësi që të ja ndalën dikuna me hinë shesh, unë dhe me pas arsye pëse të ja ndalën ato, dhe me faktu pëse dhëtë mu ndalu ajo, edhe ku ndalu ma heret, edhe pëse për ndalu edhe ajo ke kriju kushtet ty një tjereve me vazhën të tërka. Se nuk ka në regull me ndalë prej ato edhe mësë me kriju kushtet në anën tjetër. I lëtë gjithë qytetarë që me respektu, ato në masë në herë nuk kemi prej si kom pas që videnojnë, nuk kemi hija njëna. Pse si më hirë, se s'po du më mnallë, s'po du më shru t'i kesë, s'po du më i thonë të redatara. Pa tjetër, pa. S'po du më merë me atë punë, kështë që i lëtë gjithëve që mësë me hi në atë piesë. Po, lutja e më kryesor është që kur dhe që përdor trotinetin ose bicikletin, me përdor edhe helmetin. Po, mja vendos kush mja vendos vetës, edhe pse na prishet pak frizura, nuk s'ka lidhje, më nësi është me konë sigurt, edhe me vozit me kujdes, me pas kujdes kur shkyqemi në shtigje, kur shkyqemi, kur dalim në rrugë, sepse përveç se nuk ka shtigje, nuk jenë edhe ato pak shtigjes, edhe rrugët e automjeteve, në skaj jenë zavonesh me bërlëg, me gjoma, nuk jenë të mirë në bajtë, edhe me pas kujdesë edhe në ato pjesë. Rate, përmend edhe më parë që po ka shumë fëmi që po e përdorin, si që ndrën ligje për fëmi, dhe në qëfar moshe mundën me e përdorin? Edhe këtu kena një problem, si qysh kena një, me të njëmi po volëm, jenë të doshtë me ndalu dherën moshën 14 vjeqare trotinetin. Gjohë që ashtë jashtëleqme. Unë nuk më po kërkon, e kom lizu krejt ligjen për qiklizëm, për trotinet, nuk të të kërkon dherën 14. Të të prej 12. Prej 12. Edhe nuk të të dhe cede vjeqë që zbërë me përdorë dherën 12 vjeqë, mirë po të të gjithë pjesmarësit në komunikacion që duhet të jenë në prezencin e prindit dhe në moshën 12 veçare. Kjo e bën që nuk gudzëna i me dalë vetën në moshën 12 veçare me një mjetë levesës me dy rota.
Ndërkohë këtu më duket se të respektohet nga të dy anët, qoftë nga fëmijët të cilët e marrin. Qoftë nga policia, qoftë nga prindërit. Për shembull, fëmijët e marrin në moshë shumë të vogël, pa shoqërimin e prindit, ju duket interesant, qoftë bicikleta, qoftë. Unë mendoj që është shumë më e mirë, edhe pse është e rrezikshme. Para po them, më mirë është, kjo është vetëm mendimi i jam, nuk është çëndrim. Më mirë është me përdorin fëmijë 12 vjeç trotinetën sesa me një telefon TikTok. Sepse me trotinet mund të suni aksident në shesh, ato që dëntimet janë të vogla, ndërsa të përdor TikTok-un mund me pas pasojë afat gjata. Do të thonë, e dina që edhe janë fëmija, mas e na ja, përdorin. Pa tjetër, ndikimet e rritet sociali në gjithë fëmija të një. Marën mësime nga jashtë që nuk janë mësime për vendin ku jetojnë ana. Edhe ligje të kështë prej moshës 12 dhe moshën 16 veqare, të gjithë pjesë marësit në komunikacion duhet të kenë helmet. Domthon është ekzistues se nuk kena me zbulu i nxehtë këtë. Veç kena me adaptu ligjin. Patjetër për shtat. Edhe për gjithë. Mi moshën 16 vjeçare preferohet me pas helmet. Nuk është kusht, mirë po në shkallon që se cili për njëve me pas kusht. Unë personalisht nuk dhe alas jenë komunikacijen pa, pa një ditë të ndorë para një një ditë e këmë përdorë. Po ju më një të qyshë së kur sigur pa një pjesë të esha me honë, sigur edhe më do këtë që... Ka momenti kur e merë çantën edhe një ditë se ke edhe... Gjdo bëri, gjdo të mjetë, dhe më thonë matere ke vëmend, dhe në thekë, qëtash këme posë aksident, qëtash këme posë aksident, po për fatë mirë... Valmire, për helmetën ishë kujdeshëm, se e patë edhe këtu kur e erdhe, edhe i kemi me vete edhe me bicikletën. Valmire, ti besë i nga ato që i respektojnë regullat, apo jo? Mende, gjithë me rakit bicikletave... Kur në grupë, po. Aja është grupi ti? Kur qiklojna bashkë, në mund me ekip, këtë vazhdimisht e kohë helmetën, edhe i respektan regula, po kur o vetë jem pak pesimist. Ka qep me eksperimentu, ka vendos, ka vendos sot me ty, jem duke se dhe jak të jemë në rëzigu. Këtë sot qysh ka orë, për sot minuta ka orë për bështi. Jo s'gudzaj. Këtë sot për sot minuta ka orë për Prishtinës, në më pej bregu djelit, Për sa minuta? 13. 13 minuta? Po, pa e më konë vetë, në semafori kejti gjelbër. A, pas ka qëllu mirë ti. O, kretë pe i bregu dilit, kejtë semafora t'ina në Prishtinë, kejtë gjelbër. Po, se kështu ja kam vendosë. Po, se ka pas van mirë. 7 semafora, dhe sot vishtë 7 semafora. Edhe trafik nuk është se ka, se ka arë shumë herë t'a për jo. Më në gjelbër, s'ka posë. S'ka posë. Së konë kërkur të shumë punas, nuk u konë lukës. Ti e regull me këtë. Verat, ne po të shpëtojmë që mos vazhdojsh më tepër se më duket ju të dy keni do më avete për të shanu. Po shpëtojmë Valmire, no, se Berati nuk më dajë sot. Jo, gjithë si në urëm shumë që të bëhet më mira, se dja keni bërë në mënyrë zyrtare në një kërkes të komuna, apo kërkesa që këne vinë? Po, na kena bërë dhe kërkesa zyrtare që shumë fillim. Faktikisht, kërkesa të në kanë qenë edhe para se me marë mandatin, kanë qenë në gjatë fëshatës, kena marë përëntime edhe pej kryetarit aktual, edhe pej kryetarit partive tjera, që kalë me upunu këto shtigje, kena përëntime për 100 km shtigje, po nuk është marë asë një maj vogli hapë në drejtim. Kur thëmë së marë asë një hapë në drejtim, është na vazhdimisht të kena dërgu imela, vazhdimisht të kena dërgu kërkesa, në mund gjithë mund përgjithë kanë qenë pozitive, po pa hapa konkret. Pa hapa. Na e logaritim që është bo diçka në drejtim, vetëm kur merën hapa. Jo kur thëmë kena më merën. Që në këtë rast pritet që komuna me vepru? Në këtë rast, i kësha bo thirje dhe komunës, edhe gjithë atyve që e në komunat, edhe ekzekutive dhe aty në stafit administrativ, që spore me i kryu kushtet, edhe pas taj me ndalë në shesh. Pa tjetër, kjo është tira kryesore. Ma mirë është me pas një aksident dvogël 10-15 km anor në shesh, se so me pas një aksident fatal në komunikacijat me vetura. Kryesore. Nëse jeta nuk thejet, e një gjeshte, një dore, një grirë, dikon, nuk është problem. Edhe regular. Po, edhe mësim, na e thujë na mësim. Kjo zakonisht ka morë mësimi, se i ka gjeshtat e drejtë. Kjo ka morë mësimi, është përmisu kështë që ka edhe rase tjera që e këtë një gjesht drejtë, të ka për gjeshtja, ma përmisu, ma se bërna të gabit. Unë jam e Valmirin e këtë rrë. Nuk po qesh, nuk po e vazhdoj, dhjë më falimderi shumë. Falimderi shumë. E në urojtë bëtë më mira, kënë e ci. Mirë pas kësaj, bisedë.